Ndodhëm në katedralin e Shëmpalit Tiranë. Sot fillojnë përgatitjet për premtimin e Pashkëve Katolike. 4 prilli 2021 është dita Pashkës së Madhe. Sipas Bislidhjes së Re, është premtimi i ringjalljes së Krishtit 3 ditë pas kryqëzimit të tij. Një ditë para Pashkëve, besimtarët katolikë në Tiranë janë drejtuar katedralës së Shëmpalit për të kryer ritualin e përvitshëm, bekimin e ushqimit të tyre. Tradita bekimit të ushqimeve do të thotë mbarësi për jetën. Ky është i dyti vit në fakt që Pashkët festohen në kushte pandemie. Qytetarët shprehen se për ta kjo fest është shumë e rëndësishme, pasi simbolizon ringjalljen e shpresës, sidomos në kushtet e koronavirusit. Ata urojnë për shumë vjet gëzuar Pashkët, shëndet dhe jetë në këtë ditë të qija. Gjithashtu shprehen se të gjithë duhet të tregohen sa më të kujdesshëm. Që Zoti na ka rujt me këtë ditë kaq të keqe, uroj gëzuar për shumë vjet të gjithë njerëzve shëndet dhe jetë. Them drejtën me këtë moshë ta lëm fëmijët, edhe tash që erdhëm. Ta duhet me pas shumë kujdes, vetëm neve fëmijët vinë. Një eveniment me shumë rëndësi, simbolizon ngjalljen e Krishtit. Qoftë i mbar dhe i mirë, inshallah sa më i bukur për gjithë shqiptarët. Sipas drejtuesve të katedrales, meshat do të mbahet në orën 5, për arsye të masave të ndalimit të përhapjes së COVID-19. Java Pashkëve për të gjithë besimtarët katolikë quhet Java Shenjtë. Përban 3 ditë të mëdha ku përfshihet Entja Shenjtë që përkujton darkën e fundit, e Premtja Shenjtë që përkujton kryqëzimin dhe vdekjen e Jezu Krishtit dhe Diela Madhe. Pashka ose Pashkët shënjojnë kremtimin më të madh të kalendarit liturgjik të Kishës Katolike dhe kishave të tjera, të cilat kremtojnë ringjalljen e Jezusit. Festa Pashkëve të Krishtera është e lehtëshme për shkak se zhvendosi çdo vit të dielën pasuese, të parën hënë të plot pas ekuinoksit të pranverës me 21 mars. Pra, data Pashkëve është e përfshirë mes 22 marsit dhe 25 prillit.